Fjollat e dëborës u këputën prej resë së zezë dhe ranë e njomën faqet e saj të përvoluara nga afshi i një nxitimi të mbrapsht. Të mbrapsht si vetë ajo turbullire pa zë, që nderi mbi horizontin e hirt të Helsinorit, si kur tërqen për zirë në penelatë një vigani që u shkundës, një lëmë shpojhiri e bojgjaku. Fusha e brymt duket se polit sa më shumaku aty ku shkeli këmbe sajë. Ato pak lullet e marsit që këshin qelë, u vushkën vajtueshëm në nënpeshën atyre syve të përgjakur, për lodve e gjumit të haruar. Si hia një përshpirt jetës vargur, shtati i saj shkunde lirisht në kratë e rënd e të tedukshëm të erës e veriut. Por si vegimi një kufomet të afërt, ka pitëshëm hith të hapat e zbathur në bigadisho i moçalesh e dhera është ngurtësuar. Pas shpine, kështjela trete, thërmohe, afroj e sërish largohej, një copës që myri në një mangal me hi, një piknisje nga e cilat e gjithë rrugën e humbisnin, ashtu si dhe e lojtura, e mira, o feli. Një busull, lodër e djallit, po shkrepe në mënd të saja, thurte që ndisë ma fjallës, shtri dhe shtë pabesa, që shpëtimin gjeni në valjet e lumit aty përbri. Mbi krye, kor bilëshoj piskama, i këndoj dy tri nota vaj, të ëmblësh, të bristësh, o feli. U hodh fluturim thi ky korbizi, e mbolli kthetrat në deg të aut aty pari. Pe me lashe djegur, zgabër shqyër e lëkur rjepur, strema gjypësh e kukudhësh të liqë. Zjatoj kratë gënjeshtër të marzije, për të dlirën, të pasrën, o feli. I hidhur i përqafimi vdekjes, urate fundit në afrim, puthi e pa mëshirë e rësirës, miraj i së trishtës dasuri. Si në shtjet ferit, një këngë demon është mëndjes u shkrepë, Mbja kujt lumit një hije u duk e më pas në ujra u fshe. Tërfëllim e drithërim, ftotësir e zeznaj pa fund, rje dhe pandashme e tërbuar, zuri o felin për fund. Të bjezë Gjëgjiu, mirë serde në program. Në fakt, kjo ishte një poezi kushtuar Ofelis dhe pikturave të saj. Le themi një nisje, tamam për një program arti pamor, por edhe një nisje që mëse e merituar do të thoja, për shkak se jemi në tetorin e librit. Të dashur miq, mirë se erdhët edhe ju, jemi drejt për së drejti në ekranin në Top Channel, tashmë në episodin numër 73 të programit tonë. E filluam me Tobias Gjagjiun, një shkrimtar i ri, do të thoja, një personazh që po bie në dritë tashmë në fushën e letrave, dhe për posë kësa ju keni fituar disa çmime, por njëkohësisht e keni provuar veten si dramaturg, më saktë shumë shpejt, brënda javës së ardhshme, do të kemi mundësi që të ndjekim një ndër dramat tuaja në teatrin eksperimental. Ajo quhet elektroshok, apo jo? E vërtet, e vërtet. Në fakt, të falenderoj që e ceke dhe jemi në tetorin e librit dhe përjedhoj ishte rëndësishme për mua që të lexoja diçka sot edhe në këtë mënyrë dhe çdo kush që është i interesuar lidhur me leximet këtë muaj, shiftuar që të shkoj dhe pranë qendrës kombëtare të librit dhe leximit, ku do të ketë shumë aktivitete në nder të tetorit të librit. Dhe të falenderoj që e përmendë elektroshokun, e cila është një vepër që po shfaqet aktualisht edhe javës tjetër në teatrin eksperimental Kujtim Spaj Vogle. Për çfarë ka të bëjë elektroshoku? Elektroshoku në fakt është një rrëfenjë mbi dritën dhe errësirën. Kemi historinë një dramaturgu i cili, po themi, ftohet nga lideri suprem i federatës, një regjim distopik, edhe i premtohet dhe në fakt është detyruar që të shkruajë një vepër në dobi të synimeve të liderit suprem. Por këtu nëse dilema e tij e madhe, e cila do të vërë po themi në pikpyetje të ndërgjegjen e tij si artist dhe vetë fatin e njerëzimit. Por për më tepër do doja që ta shihni atje. Patjetër, unë do vi, kjo është pak por e sigurt, por njëkohësisht ftoj edhe publikun që të bashkohet në këtë ndërmarrje tënde, por edhe të gjithë aktorëve dhe regjisorit. Nga ana tjetër ti ke një mesazh në këtë muaj, sepse është një festë e bukur, apo jo, është një festë për librin, që e feston jo vetëm aktorët e librit, pra shkrimtar, përkthyes botues, por sigurisht të gjithë të apasionuarit pas leximit. Në fakt, unë doja që së pari këtë muaj e gjithë vëmendja të shkonte tek autorët shqiptarë dhe tek autorët e rinj, pasi ka prurje vitet e fundit,
edhe ka një lojë gjallërimi të skenës, po themi artistike të librit. Dhe do doja që t'i blinin, t'i lexonin dhe t'i vlerësonin pasi ka nevojë për mbështetje. Mirë, unë të falenderoj shumë për prezencën tënde. Falenderoj. Një atribut për gjithë autorët shqiptarë edhe një thirrje për të lexuar ato edhe më shumë. Sigurisht që unë doja që të ndalesh pak tek fjalat, tek shkruar, tek poezia, duke qenë se është i freskët edhe lajmi i Nobelit, pra bota e letrave ka patur vëmendjen kryesore gjatë kësaj jave. Por sigurisht që ne do të rikthehemi tek arti pamor, tek ai në cilën është i përkushtuar ky program, dhe sigurisht që inserti mirësardhës për ju është ai gjithmonë që çel Artkandin, dhe ne kësaj herë të dashur miq do të ndalemi tek tregu i artit. E kemi thënë shpesh që ne jemi përpjekur që të japim kontributin tonë në tregun e brisht të artit në Shqipëri, por në fakt çfarë është duke ndodhur në Shqipëri, cilët janë ato komponentët kryesorë që përcaktojnë kuotimin e artistëve, vlerën e artit, por edhe tregun, edhe të gjitha baraspeshat apo le të themi të gjitha lëvizjet që ndodhin në botën e bukur të tregut të artit. Ndjekim të insert dhe rikthehemi pas pak. Kemi vepra shumë të mira për ju, kemi të ftuar shumë interesant, na ndiqni. Arti gjithmonë më tepër po bëhet një aset pasioni, i parë si investim dhe jo si një shpenzim. Të flasësh për tregun e artit në Shqipëri është ende e vështirë, por nga shembujt në botë, elementët që përcaktojnë vlerat e artit janë tre: galeritë e artit, shtëpitë e Ankandit dhe panajiret ndërkombëtare. Por si lëvizin të tre këto aktorë në Shqipëri? Cilat ekzistojnë dhe cilat ende jo? Kush janë ato aktorë kryesorë që përbëjnë tregun e artit këtu gjithmonë në rast se ne kemi ende një të tillë? Duke analizuar mekanizmat e tregut të artit, na lindin disa pyetje. Kush është interesuar të blerë pikturë në Shqipëri? Cilët janë artistët e kuotuar më lartë, jo vetëm në tregun shqiptar, por dhe atë ndërkombëtar? Bursa e artit, së bashku me shtëpinë e Ankandit, ngelet ende një utopi apo është realizueshme? Sa të nevojshëm janë menaxherët e artit dhe çfarë po bën shteti dhe ligji aktual që të ndihmojnë këto mekanizma? Nga ana tjetër, galeritë, institucione shumë të rëndësishme të funksionimit të karrierës së një artisti, që përgatitin ekspozitat, menaxhojnë një artist, bëjnë katalogun e tij e çojnë nëpër panajire ndërkombëtare të tjerë. Galeritë mirëfillta në Shqipëri është e vështirë të gjesh. Ka dhe nga ato që më shumë se sa galeri funksionojnë si qendra arti me projekte të caktuara. Edhe kjo është një hallkë e cila ka nevojë për një mirë menaxhim sa i përket tregut të artit këtu. Koleksionistët nga ana tjetër mund të përcaktohen në disa lloje: ata që udhëheqen nga pasioni dhe të tjerë që shohin këtë punë si biznes. Të gjitha këto duhet të përmbledhen në arsyen se çka i bën ata të tërhiqen drejt një vepre arti specifike. Më së shumti përgjigjja për këtë është autenticiteti i saj. Një shprehje kineze thotë ti hap një dritare dhe duket sikur para teje sheh malin. Kjo ndjesi është kurse edhe një vepër arti, një vepër nga ato që artisti mbase nuk ka nevojë që ta firmos sepse shumë artistë mdhenjë nuk e kanë vendosur firmën e tyre, duke marrë parasysh që penelata është teje të dallueshme. Shpesh përzjedhjet e një vepre arti përzjejnë ndjesitë emocionale, personale, shijet estetike, por edhe formimin atij që dëshiron të blerë një vepër arti. Prandaj gjithmonë edhe më të domosdoshëm janë menaxherët e artit apo edhe të tjerë profesionistë që shohin ftohtë këtë punë. Në ndryshim nga artisti i cili është tërësisht i fokusuar në punën e tij, në studion e tij dhe shqetësimi i tij vetëm është të krijojë. Në një botë ku arti dhe financa gjithmonë më tepër po bashkëpunojnë me njëri tjetrin, ti investosh në art është një investim që lidhet me trashëgiminë e brezave. Ajo që gjithmonë më tepër po bëhet e dukshme është nevoja për profesionist dhe menaxher të rinj të artit. Mbase kjo është një mendësi që duhet futur që në universitet. Që kur studentët mësojnë teknikat e artit, duhet të mësojnë edhe se si të shesin veprën e tyre, përveç profesionistëve që do t'i ndjekin përgjatë gjithë karrierës së tyre.
Jemi rikthyer të dashur miq, që ishte inserti mirë se ardhës, edhe në fakt ishin të gjitha ato hallkat kryesore që përcaktojnë se cilat janë ato komponentët më të rëndësishëm dhe le të themi faktorët më të rëndësishëm që ndikojnë në çmimin e një artisti, në çmimin e një vepre arti të caktuar. E sigurisht përveç galerive dhe shtëpive të ankandit janë edhe panajiret. Sigurisht aty ishte ngritur edhe pyetja nëse është një utopi shtëpia e ankandit për Shqipërinë dhe sigurisht që të gjitha ato a mund të realizohen në një treg më të gjerë, se sa ajo çka ne po bëjmë këtu në televizion, në një studio televizive. Gjithsesi, këto diskutime ne i kemi ngritur edhe më herët, të pak të nuk kam bërë materialet të tjera filmike më herët në lidhje me këto pyetje, sa i përket tregut artit, edhe pa filluar ende ky program. Prezentoj të ftuarin, se do hyja direkt në biset për pak, Genti Gjikola, menaxher, arti kurator, mirë se erdhe në program, një mik e programit. Mirë se ju rigjej. Mirë se na erdhe për këtë sezon, për herë të parë, në fakt. Folëm pak për tregun e artit një insert. Mendojnë që në Shqipëri e kemi një treg mirë fill të arti? Jo, nuk besoj se është, akoma mungojnë strukturat e mirëfillta të cilat japin tregut artit autonomi dhe atë strukturën e vetë të qenit esencial dhe i rëndësishëm. Do më të mungon tregu i artit si një formë ku ti nuk e nevojë të shkosh tek artisti në studio për t'i blerë punë. Do më të në botë... Janë menaxherët, janë ndërmjetësit, janë kandët... Po, janë galeristët, janë ata të cilët përfaqësojnë, janë menaxherët të cilët merren me ju, do më të natyrisht edhe galerit nuk zgjedhin artist me të cilët nuk kanë një raport, nuk kanë një sintoni, nuk kanë një... si të thuash, nuk gjejnë vlerat përbashkëta, por janë njerëz të domosdoshëm të cilët e shikojnë artin, ndryshe nga artisti, e shikojnë me një sy komplet tjetër, dhe natyrisht, si të thuash, për një artist gjithmonë vepra e tij është gjëja më e rëndësishme në botë. Sigurisht. Që duhet një lloj distance përpara se të investosh në një vlerë thellësisht subjektive si arti, po jashtëzakonisht të domosdoshme për jetën e gjithë secilit. Duhet sigurisht ajo ftohtësia që ne e përmendëm, që nuk mund të jetë në emocionet e artistit, por duhet parë nga larë. Pra nga një njeri tjetër, nga një menaxher, nga një ndërmjet, nga një galeri që po ashtu bën punën e vet në përcaktimin e le të themi të përzgjedhjes së artistëve, të promovimit të tyre etj etj. Gjithsesi është një debat shumë kompleks. Për te këtë debat kompleks, nëse do përpiqemi ta reduktojmë. Këtë punë është që artisti kur nuk është subjektiv, ose si thuash, kur gjithmonë subjektiv dhe kur objektiv në vlerësimin e veprës tij, kështu që duhet një sy tjetër i cili ose e cila e shikon trajektorin e artistit të shtrirë në kohë, në intensitet, në ngjashmëri, në prekursor, në paraardhës, në prapaardhës, në forcë identiteti, në karakter të fuqishëm artistik, dhe që do të di që edhe pas 5 vjetësh ky do të jetë një njerëz përkushtuar kështu artist. Është një komponent shumë të rëndësishme. Është vërtet. Mirë, të dashur miq, ne thashë që kemi vritur në episodin numër 73 dhe do të kemi vepra të cilat i kemi zgjedhur me shumë kujdes për t'i prezantuar për ju sot. Do të fillojmë në pjesën e parë me dy të tilla. Në fakt un kam kënaqësinë që të sjell një autor që ne sjellim për herë të parë në program, një autor që besoj të gjithë ju që e dashuroni pikturën do ta njihni. Bëhet fjalë për Georgji Gjikopullin. Ne e kemi përzgjedhur atë nëpërmjet kësaj tabloje këtu, këtij kompozimi, peizazhi Guri dhe Vala quhet, është vaj në Kanavac, një vepër kjo e vitit 2011, për masat ju i shikoni edhe në ekranin tuaj, janë 100 dhe 120 cm. Kjo është një vepër që ne propozojmë me çmimin fillestar 5000 euro. Në fakt për Georgji Gjikopullin ka shumë për thënë, përveç se një artist të jetë i dalluar për stilin e tij të veçantë, impresionist, ashtu si kurse mund të duket shumë mirë edhe nga kjo tablo, për karakteristikat e kolorit të tij, të ngjyrës së tij në telajo, të cilat ruajnë të njëjtën performancë si para viteve 90 ashtu edhe pas 90-s, për të gjithë kontributin e tij që ka dhënë në fakt në formimin e sa brezave piktorësh dhe artistësh, duke qenë drejtues i atelier të pikturës pranë Universitetit të Arteve, sot dikur Akademia e Arteve, një piktor me një krijimtarisht shumë të gjerë, duhet të thënë, një pjesë e mirë e veprave të tij shndron në Galerinë Kombëtare të Arteve, por jo vetëm, edhe në koleksione të gjera brenda Shqipërisë edhe jashtë saj. Ju po shihni tani në detaje këtë ngjyrë të mahnitshme, këtë përzierje kaq të bukur ngjyra që Georgji Gjikopulli në fakt e ka armën e tij të fortë, duhet të them, edhe ndërkohë që ne pak më herët po diskutonim me Gentin se me kë mund të na shëmbëllente kjo tablo, sigurisht që Monet nuk mund të shmangë
madje ishte emri kryesor. Genti, si të vjen kjo tablo? Mua personalisht më majë gjepsi. Përshëndetje, profesor. E përshëndesin, profesor Jorgjë. Edhe Gentin edhe Mondin. Kam kënaqësinë ta prezantoj me të drejtën Jorgjë Gjikopulli, është nga autorët e afirmuar të skenës shqiptare të këtyre 7-8 dekadave të fundit. Profesor, një personalitet në pikturë. Eksaktësisht. Është një personazh me një emër shumë të solid dhe shumë të ngulur fort në kujtesën e gjithë se cili që ka të bëjë me artin pamor këtu në Shqipëri, dhe natyrisht në përmjet dorës ti ka ndalë, edhe në përmjet ateljes dhe studios ti ka ndalë me shumë breza piktorës të tjerë dhe artistës të tjerë. Por, në qëfë se bëjë një korrigjim të vogël për ju, kjo nuk është një ngjyrë e mahnitshme, këtu janë një pafundësi ngjyra është mahnitshme. Jo, unë thash tablo mahnitshme. Tabloja po është. Po, në qoftë se ka diçka, është pjesa e shpërthimit të ngjyrës. Jorgji, si një dishepull i qartë i impresionizmit, e shpërthen ngjyrën, e copton atë, e kthen në një mozaik, dhe pastaj e ripërbën dhe një herë dhe e rikthen në telajo, nëpërmjet copëzash të vogla. Impresionizmi kishte si detyrë të kapte dritën, ngjyrën e saj, forcën, potencën, atë pjesën e dukshme dhe të padukshme të iluzioneve optike. Nuk shqetësoheshte shumë me subjektin, nuk kishte rëndësi për gjërat. Subjekti i një tabloje ishte i thjeshtë, ishte normal. Nuk kishin më temat historike, nuk kishte më lufta, nuk kishin më temat biblike. Temat e mëdha. Nuk ishte më ilustrimi i Biblës. Ishte drita dhe raporti i saj me objektet dhe mënyra se si po perceptohej. Se natyrisht ishin dhe të gjithë ndryshimet e mëdha që ndodhen pas revolucionit industrial dhe pas romantizmit dhe pas gjithçkaje që erdhi në shkencë dhe teknikë. Kështu që në të njëjtin moment artistët filluan të kapnin vetëm potencën e ngjyrës, vetëm fuqishmërinë e saj. Dhe edhe në këtë rast, dhe sidomos këtu ku tregohet bregu dhe vala dhe shkëmbi, që është në breg të detit, edhe këtu kemi po të njëjtën situash qasje, ose po të njëjtën formul cila ishte shqetësimi kryesor i impresionistëve. Si mund të kapim dritën dhe si mund të kapim atë që shikon syri dhe të kthejmë në një subjekt të pikturushëm. Kështu që edhe profesori, si që ka thënë dhe vetë, shpesh herë, e fillon me dy paleta kryesore, me dy ngjyra kryesore, të cilat më pas fillojnë dhe hapen edhe shpërbëhen. Kush janë këto dy ngjyra në këtë rast? Tu, duket që është bluja e detit, është pak e verdha e rërës, është edhe natyrisht edhe gjithë vimësia që rrethon bregun e jugut, se profesori është gadërmiu. Është gadërmiu, kështu që gjithë peisazhi atje. Po këtu bëjmë fjalë edhe për një lloj dallimi më të madh akoma, i cili është midis tokës dhe ujit, midis ajrit dhe detit. Profesori ka qenë edhe vetë marinar. Interesante kjo. Po, ka qenë për shumë kohë, 3-4 vjetë. Ka një marrëdhënie të veçantë me detin. Dhe imaginoni sikur jeni vetë në një jaht dhe shikoni diellin të reflektoj. Se si përtyhet ajo, se si dali me mira, pasqyra, vezullime. Gjitha ato ai përpiqet i kapi dhe ti tregoj në pikturë. Dhe një nga ato teknikat që kishte impresionizme ishte për të përdorur jo në gjurën e zez, këtu s'ka të zez, këtu s'ka të zez, këtu nuk ka të zez, impresionizmi nuk ka, përgjithsi nuk ka të zez, po e zeza kryohet në përmjet përzirje zetoneve, që është bluja e thell, opake, ultramarina, e cila del në pa për dhën tone të cilat pasaj shpërhapen si një loj vale dhe si një loj dalge në tablo. Tu kemi dhe detin dhe bimësin dhe faunën dhe florën dhe gurin dhe shkëmbin dhe erën dhe ujin dhe kripën dhe gjithë shka. Në fakt, kur flasim për profesor Gjikopullin, e përcaktojmë si një artist bashkohor, apo jo? Dhe paka shumë në këto linja të impresionizmit, a i ka funksionuar gjithë krijimtarisë të ti, duhet thënë. Kjo është një tablo fantastike për të pasur nga gjdo koleksionist, por edhe nga gjdo njëri që po në ndjek në këto momente në përmjet ekranit, sepse unë mendoj që vëndi perfekt për këto tablo është kudo. Jo, kjo të deshte një mur të bardhë që të rinjte vetëm, që qiko është në mënyrë perfekte, do t'ishte në një galeri. Në dy fishin e apsirës së saj, me hapsirë. Eksaktisht. Po, unë mendoj që është një tablo e cila ka potencë, ka individualitet, si të përshë edhe vetë profesori në përmjet kësaj loj pikture ka rritu të kryoj një stil të tin, me të cilin shprehet, dhe që sa fut është në një dhomë, mund të thuash, po, kjo është një Jorgji Gjikopulli.
E vërtet, është si ajo që ne përmendëm pak më herët në insert, që në fakt disa tablo nuk ka nevojë të firmohen nga artisti, sepse mirë do ishte të firmoseshin, mirë do të ishte. Është vërtet që për shembull në momentin që një artist nuk e firmos, mund të mendojë që ajo punë ende nuk ka përfunduar, apo thjesht e di që është puna e tij dhe nuk ka nevojë firma nga çdo audiencë mundshme që ja njeh Penelatën. Atëherë jo gjithmonë artistët i firmosin, por është një, si thua, është një shenjë identitare. Është një markim territori ku kjo gjë ka dalë nga duart e mia dhe ka firmën time dhe është prodhuar nga unë. Kryesisht autorët po në qoftë se për shembull ngjyra do të futej në të lajë dhe përbënte shqetësim piktorik për piktorin ose artistin, nganjëherë firmoset dhe mbrapa. Kur mungon firma, atëherë kemi të bëjmë me një lloj ose ndoshta loje ose një lloj një pakujdesie. Por ka autorë të cilët përpiqen të njihen vetëm nëpërmjet ngjyrës, stilit, formës, kompozimit. Edhe mos vëmë firmën, dhe është një lloj loje edhe me shikusin, edhe me vizitorin, domethënë, më njohin, s'më njohin. Mirë, ju thatë që profesori ka një marrëdhënie të veçantë me jugun, me detin, ka qenë marinar dhe pikërisht ai reflektimi në det është edhe një frymëzim që ai të përkthej ato reflektime të dritës në ngjyra kaq. Po, dhe pastaj fillon nga ai reflektimi i parë, 2-3 ngjyrat e para fillojnë të dallgëdhohen, të coptohen. Nga çfarë tjetër krimtarie karakterizohet profesor Gjykopulli? Për shkakun kam parë disa tablo të tij që i ka kushtuar Venecias, disa parku, disa liçeni, disa detit. Po sigurisht në një linjë. Në profesori është shquhet për kompozime nga natyra. Natyra dhe gjithë reflektimi i dritës, që ishte një shqetësim kryesor i impresionistëve dhe postimpresionistëve, është një marrëdhënie që është e thellë, është në gjakun e tij. Kështu ka lindur dhe kjo. Si piktor ka qenë i pari në familjen e tij, si artist. Dhe kur del fëmia i parë pa pasur ndikimin e prindërve artist, e ke të brendshme, e ke brenda teje. Është diçka që të thret, është ajo thirrja për cilën ti ke ardhur në këtë jetë. Kështu që edhe kthi ashtu i ka ardhur, edhe që në fëmirin e vet pikturon të bigur, mbi shkëmbim, brek të detit. Dhe natyrisht e vazhdoi. Dhe gjatë gjithë kohës dëshira e tij ishte për të bërë piktor. Dhe në fund fare e mbyll atë libër, i mbajmë një katalog shumë të bukur, thotë, unë merrem me pikturë, nuk jam piktor, po merrem me pikturë. Pra nuk e quam vetëm piktur, nuk e quam vetëm piktur. Akoma nuk e kam rritur atë kaleidoskopin final. Akoma nuk e kam rritur atë finalen e tij. Në Galerinë Kombëtare ka një koleksion të mirë të veprave të profesor Gjykopullit. Është vërtet. Tashi galeria është përkohësisht e mbyllur për shkak të inskripcioneve dhe nuk ja shikojmë dot, por një nga ato tablot Lulet e jetës ka qenë e mrekullueshme. Unë kam pasur kënaqësinë ta var vetë në mur. Kur është hapur linja e parë në 2009-ën, atëherë për një ritregim të artit shqiptar të asaj kohë dhe ka qenë një nga tablot e cila vërtet ishte, unë e përdor shpesh, rrallë, po kësaj herë është mirë merituar, ishte vërtet mbreslëndëse. Ajo piktur, Lulet e jetës, me kompozimin e dy vajzave të cilat ishin subjekt, i dy vajzave të cilat po punonin tokën, të rrethuara nga lulet e diellit, nga një ngjyrë kuqe e bukur. Fantastike. Dhe në fakti që ka qenë edhe 26 vjet në Akademinë e Arteve, në sa e sa breza artistë që ka reflektuar. Është një nga emrat e konsoliduar të pikturës shqiptare dhe të artit shqiptar. Dhe kjo në vetvete është një tablo shumë e mirë. Patjetër. Është e pamohshme që është e tij dhe është pamohshme që është një pikturë e mirë. Mirë, të dashur miq, atëherë besoj që ne komentin e shtruam sa i përket tablozës së profesor Gjykopulli, megjithëse sigurisht që do mund të flisim akoma dhe shumë më shumë. Kjo vepër është ekskluzivisht për programin tonë. Ta merrni atë duke filluar nga çmimi fillestar 5000 euro, do keni mundësinë që impresionizmin kaq të rrallë të profesor Gjykopullit në dritë, në ngjyrë, në optimizëm, në det, edhe në mesdhe. Shumë e bukur kjo. Mirë, ja ku po shijoni edhe një herë të plot këtë tablo që ne e propozojmë si të parën të përzgjedhur për këtë episod të programit ton. Do të qëndroj për të paktën një javë, ju do të keni mundësinë që nëse jeni të interesuar të mund ta shikoni edhe nga afër. Do të kalojmë tek vepra e dytë. Në fakt është një vepër që ne e kemi sjell më herët në program. Ndihmoni, ju lutem që të ndryshojmë tablon në murin e studios son. Bëhet fjalë të dashur miq për Omer Kaleshin. E thëm në premierën e programit ton, një vepër të cilën ne kishim siguruar sigurisht duke punuar për gjithë muajve të verës, sepse është e vështirë që trashëgimia e këtij autori të jetë e aksesueshme. Autori nuk ka shumë që është ndarë nga jeta dhe sigurisht që
bëhet fjalë që familjarët e tij në fakt të trashëgojnë veprat e tij, por ende ka një pyetje se çfarë do të bëhet. Në fakt, me veprat e këtij piktori ka shërall si Omer Kaleshi, këtij piktori deri diku Ballkanas në pamjen e tij, por që ishte tërësisht parizien në mënyrën se si jetonte, në mënyrën se si kishte arreduar studion e vet në një nga papafingot e larta të Parisit, edhe sigurisht në jetën e tij, në stilin e tij pak a shumë bohem. Ne e risjellim këtë tablo që tashmë kemi pozicionuar në murin e studios son. Bëhet fjalë për këtë kokë dervishi me mall, që ju po e shikoni tani. Kjo është një vepër 55 dhe 65 cm, vaj në kanavat, se vitit 2016, që ne propozojmë me çmimin 7000 euro. Në fakt, pikturën e ka filluar në Shkup, në vitin 1959 zhvendoset në Turqi, ku pranohet në Akademinë e Arteve të Bukura të Stambollit, më pas udhëton në Beograd, ku çelët ekspozitat e para, dhe prej fund vitit, vitin 1965, zhvendoset në Paris, aty ku jeton për gjithë jetës së tij dhe zhvillon edhe krimtarinë. Një shprehje mahnitëse në fakt e tatit të vet ka qenë: mos pikturo koka birim, sepse ato një ditë do të kërkojnë shpirtin. Në fakt, kjo është, le të themi, një ndër pjesët më të dallueshme të krimtarisë Omer Kaleshit, sepse ai pikturonte vazhdimisht koka. Dhe jam shoqëruara me fruta ndonjëherë, me ndonjë natyrë të qetë, po kokat ishin veçantieti. Dhe kokat ja morën shpirtin, se i dha shpirtin. E bukur kjo. E vërtet, sepse i dhan. Çdo kokë aty mund t'i ketë dhën frymëzimin, mund ta ketë përmbushur si artist. Profesori, pavarësisht se nuk ishte në një pozicion akademik, po i drejtohemi me respekt profesorit Omer Kaleshit, vdik në një moshë gati 90 vjeç, diçka më shumë. Po, e vërtet. Jetoj gjatë, po kemi përgatitur dhe një shkrim të tij në programin e më parë. Unë ndoqja edhe emisionin e radhës së kaluar, se natyrisht vi këtu e shikoj, jam drejt i investuar. Ne kemi një ndjekës rregull. E vërtet, është kjo, dhe me thënë të drejtën, pas që Agjenci bëri një zbërthim, natyrisht, se konteksti i veprës tij është pak një figurë mistike, pak figurë e panjohur mirë edhe qartë. Pak njerëz kanë pasur mundësinë që ta shikojnë, edhe në Shqipëri ka pasur rrallë vizita, jo në një ekspozitë të madhe, më tepër vepra e tij është e përhapur në territore shqiptare sesa në Shqipëri. E vërtet, në Maqedoninë e Veriut kryesisht, pak në Kosovë, pak në Shqipëri, ke vetëm në një lokacion caktuar që unë nuk po e zbuloj, po shumë pak njerëz kanë koleksion të profesor Kaleshit. Pak punë. Pak punë, jo koleksion, punë, e drejtë. Pak punë, edhe diçka ka në Turqi, besoj, që ku jetojnë ata pasardhësit e familjes së tij pas vdekjes, të cilët me sa di unë po merren me trashëgimin. Atëherë një njerëz që u shkollua në Akademinë e Arteve të Stambollit, mendojnë që ruajti gjatë gjithë krimtarisë së tij atë formimin aty, apo u ndikua pak nga atmosfera franceze? Natyrisht, profesori ishte në kërkim, e ka filluar vonë, ai si personazh ka ardhur nga një fshat i shqipfolës i Maqedonisë, së Veriut, në këtë kohë, që quhet pjesë e bashkimit të madhe republikave në Jugosllavinë e dikurshme, ai është rritur gjatë kohës së Titos, ka qenë një personazh i frymzuar nga, si thua, nga modernizmi, por jo dhe aq. Tu është nga piktura drejt për drejt per se, po nga letërsia dhe gjithçka tjetër. Pikturën e ka filluar pak vonë në moshë, pas ushtrisë, ku filloi të pikturonte mbi ca lecka të vogla, ca gjëra të cilat i binin nëpër duar, nuk i përdorte as për të fshirë, as për të larë, as për të ngrënë, po pikturonte vazhdimisht me to. Dhe kishte thënë që dua të bëhem piktor. Ka një lëvizje konstante ky personazh nga Jugosllavia në Turqi, nga Turqia pastaj në Paris. Pastaj zhvendoset edhe në Spanjë ku studion. Dhe duhet të dashuronte Spanjën. E dashuronte Spanjën, dhe kur i than në Akademinë e Parisit që na zgjidh një piktor me të cilin ti identifikohesh, ky zgjodhi Francisco Goya. Ishte Goya. Mirë, i kërkojmë regjisë disa imazhe. Kërkojmë regjisë imazhe, sepse mendoj se i bën shumë mirë një publiku të orientohet që inspirimi i tij kryesor ishte Goya, e kemi thënë. Goya, dhe mënyra se si pastaj vjen e interpretohet. Imazhet janë në ekran, po. Janë pak të deformuara, me thënë të drejtën. Jo, kjo, jo, këto janë pastaj, këto janë po. Po, kjo është e Goyës. Janë streçt, po. Po, mirë do të ishte, domethënë që të kuptohesh se që edhe ky ashtu si Goya, pavarësisht se Goya kishte një lloj dinamizmi, një lloj tragjizmi, një lloj komedie, një lloj ankthi dhe një lloj, si thua, vrulli të brendshëm, shqetësimi dhe një lloj
goja vet filloi të shurdohej dhe të gjithë ta transmetonte të gjithë edhe atë revizion dhe tektonikën politike në Spanjë në asaj kohë, në artin e tij, dhe prandaj i fokusoi vetëm tek njeriu dhe kishte një sfond të i cili nuk shpërbëj në gjëra të tjera, monokrom, dhe e mbante dhe është pjesë e veprës së profesor Omer Kaleshit që ai vendos një kokë, ashtu si dhe goja, ashtu e vendos në një sfond të zi ose një sfond të errët, jo detyrimisht të zi, por një sfond të errët ku fokusi të jetë gjithmonë tek fytyra, tek gjendja e brendshme, tek portreti. Profesori ishte produkt i shumë kombeve, racave, Ballkanit, i stresuar, i copëzuar. Vinte nga një fshat në Maqedoni, vazhdoi në Turqi, kaloi në Paris, e tha i vetë, kishte një lloj dikotomie, kishte një lloj tërmeti të brendshëm, të cilin nuk dinte se si ta shprehte, përveç se pikturonte koka në mënyrë të vazhdueshme. Dhe duke qenë se ishte lindur në një fshat, natyrisht që natyra është e tillë që të inspiron, të frymëzon, dhe mollët dhe pemët dhe gjithçka tjetër që lind nga fshati, bio, e dashur, vjen dhe duket në ato pikturat e tij. Natyrisht, lidhja e tij me fen ka qenë e fortë, ishte një person, sipas tregimeve të tjerëve, një njeri shumë i qetë, i dashur, ishte sipas shprehjes që do t'ja citoj dikujt, ishte i but në shpirt si lesh qingji. Shumë e bukur kjo. Mirë, kjo është një pikturë rrallë që shpjegim shtërrues, e vërtet. Po, në fakt shpesh është ngritur pyetja nga kritikët nga prengavin këto koka, kush është adheu i tyre, mbas ato nuk kanë një adhe. Nuk kanë një adhe. Është identiteti gjithmonë në krizë asaj kohe, e një shteti të formuar, të coptuar, të formatuar, të riformatuar, dhe këto janë koka ideale, ku ai do të kishte dashur të ishte. Fantastika. Të dashur miqë, rrisollo më shumë. Po pashtu dhe Henry Moore është një influencë shumë. Po, Henry Moore, në fakt, po, mund të atregojmë edhe Henry Moore. Po, edhe aji e kishte tek familia, tek koka, tek fytyra. Ishte edhe aji një ndër... Edhe tek arketipi. Ja, ku e kemi. Exakt, arketipi, yes. Po, ja, të koka të Henry Moore, dhe në fakt... Ja, dhe ciklit luftës, po. Pikërish, një ndër dikuesit kryesor përveç Gojas, që aji e ka thënë dhe ka sërtën që ka ishën artistit i preferuar. Të falenderoj shumë. Është një pikturë mirë, e punuar bukur, është në vaj, është gjitha solide, dhe ka një të bukur që edhe e bardha që mund të alinte të paprekur, a e ka ripikturuar të njëherë për t'i dhënë të gjithë saj pamje paka shumë të rëndë në një shpresë, një optimizëm, një dritë qingjit të lartë. E kam parë natën këtë pikturë dhe e bardha ishte më se vezulluese. Të falenderoj. Të dashur miq. Edhe unë për mua është kënaqësi që jam këtu. Si gjithmonë, të ftoj me kënaqësi. Të dashur miq, do keni mundësinë ekskluzivisht ta keni këtë vepër vetëm nëpërmjet programit ArtCamp, duke filluar prej çmimit 7000 euro. Ne do të shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak në pjesën e dytë të programit me një tjetër të ftuar. Falenderoj Gentin. Faleminderit jeton. Jemi rikthyer të dashur miq, drejt për së drejti në ekranin e Top Channel, në studion tonë të programit ArtCamp, në këtë episod të 73, kur unë në pjesën e dytë tashmë kam të ftuar një tjetër artist, një piktor të mirë njohur, si Gazmend Leka, një kohësisht pedagog në Universitetin e Arteve, mirë se erdhe profesor. Në fakt ka një arsye të bukur përse profesor Leka është këtu, sepse ne kemi në murë në studio son një nga vizatimet e ti. Ajo që ju po shihni, në fakt quhet Vajza që po zhvishet, është ky vizatimi teknikës sepje në letër, me përmasa 170 cm, një pun kjo e vitë 2022 që ne propozojmë në përmjet qmimit filestar 2000 euro. Kush është Gazmend Leka, në fakt nuk besoj që ka nevoj për një prezentim më të detajuar, sepse publiku e nje, mësë mjeri. Profesor Leka përveç se pikturon në studion e ti, një ndër studiot më ikonike në Tiran, që vazhdojnë prej vitesh e ka në fakt qëndrimin aty, por është një njeri që po ashtu edhe flet, edhe është një person publik, edhe është një qytetari angazhuar, do të quaja unë, për shumë që është jetë të që ka Tirana edhe Shqipëria jonë, por që sigurisht është edhe një artist pra me një profil të lartë publik. Profesor Leka, përveç se ndër njerëz, ju jeni i tillë edhe ndër student, duhet të thënë, sepse keni një kontribut të vazhdueshëm në Universitetin e Arteve. Ju na keni sjellë në fakt në program një ndër vizatimet tuaja.
Së pari më lejo të them që unë e dashuroj shumë vizatimin tuaj. Pra, ju keni edhe pikturat pa tjetër, pa dyshim mahnitse, që shpesher edhe i propozoni në ekspozitën tuaj personale të përvitshme, duhet thënë, që mbahet në nëntor, por nga nga tjetër vizatimi është sigurisht edhe një ndër magjitë tuaja. Si ka lindur kjo vepër, pra kjo vajzë që zhvishet? Shiko, unë... Çdo vit bëj një ekspozit personale, e bëj ke Fabi, dhe vjetë bëra ekspozitë të kaloj një grua. Dhe ishte një ekspozit ku qëndra ekspozitë ishte nudoja, le të themi. Pa mërësisht që a ishte e futur në ambjendet e saj, në ambjendet e ndryshme, ku a e takon të dritë, takon të vetën e vetë, duke pa më pasqyre, etira. Dhe për e të parë, vendosa që kras pikturëve, që ishë një dimension relativisht të mëdha, ishtë në 2 metra me një gjysëm, bërë dhe një set me vizatime. Me vizatime, pa. Ishtë një koleksion, si me thënë, që shkoj tek një koleksionist do në Tiran, dhe ndërkohë që marova ekspozitën si vjetë, thashë atë që lash e nde pa bërë, disa vizatime nga ekspozita e vjetëshme, thashë për e vazhdoj. Edhe... Letë themi kam hapur një 7 vizatime nudo, kjo ishte vizatimi që ishte e kryer, dhe kërë erdi unë studion tue që ja u tërgova, ju e vutë kishin pikër ishte ka e vizatim, ishte kryer dhe që është nga vizatime dhe dashur të mi. E kam sidur me kajsi. Nuk i bëra me laps plumbi, ato e si që i bëra vjetë, i bëra me sepja, me sanguina, se afrontin qik më shumë, e bëndin qik më shumë, si me të një afrëdit toksore femrën. Pak më të ngrohtë, mbase? Është më ngrohtë, është më afrësë, duke si mindis vizatimin dhe pikturës, edhe nuk e zgjedhë do, është piktura, po vizatim, le themi, sepse dhe trajtim në atë mënyrë bëra, është, duke në ka, si me të një qik më shumë shkorn nga të ngrohtë, atë është më gjak, është më toksore, është më afrëtë. Pa mërësi që gjestë i sa është një gjestë shumë i natyrshëm, do mënë që jo vetë në femërat, për bëjnë edhe me ishkuj, do mënë gjithë njërë dhe bëjnë që gjvishën, gjvishën dhe do e shojnë. Pa i ke në veprim dërko këtë... Ajo është në aksion, pa mërësi që ajo duke të sikur është e qetë, që ka të qetsin e vetë, sëpse është në dhomën e saj, është në dhomën e saj ku ruan fort intimitetin, dhe gjitha e qetsia, do mënë që ajo ka, do mënë përplasën me atë lëvizjen në shumë delikati që ajo përbënë. Ka që ishte gjitha... është një moment. Ka që mi aftoj unë për të filluar dhe për të maruar vizatimin. Momentum, do të quaja unë këta. Mirë, e keni thënë të ekspozita, a i ka njërzimit të shgruaja. Dhe një kosisht në bajmën dhe tekstin kuratorial të Ermiri, që kështë thënë ku ka një piktor është pa tjetër dhe një modele. Ka në një histori tjetër se si mund tjetë zhvilluar diçka për publikun? Shiko, këtë... Sigurisht, e kam të thënë edhe për pare që ti kur imaginon piktorin, ose në fillimet tona, gjithmon nga qenë që ti imaginon gjithmon një nudo, imaginon një model. Pa vërësisht që këtu ajo, si be thënë, nudoja nuk ishe shumë frekuente në shkolla tona, sepse para viteve 90, kër në bënim shkolla e ndërpre, u konsideruar si një jo e moralshme, si be thënë, dhe... edhe po të shohësh sot, piktorin më shumë sot e lidh me pejzazhin, se lidh me nudo. Po pse pejzazh? Nga që pëlqen njerëzit? Apo të duhet një... Jo, po... Pejzazhi, si me thënë, ka dhe histori shumë të bukura, e para të ishtë të i dëvënde, edhe është dhe tërheqja e piktorve. Ka piktorve të se të janë piktor studio, e si që amun, më pëlqen shumë të ri në studio në time, do më t'i kyqë dyre dhe dritarë dhe të punoj, ka dhe piktor të si nuk duhet studion, po duhet plenerin. Do, nështë edhe një thiri e brëndshme që ka, dhe sigurisht, pejzazhi është edhe shumë i përqyshme dhe nga njerëzë, nga masa e gjere njerëzëve. Jo më kodë për shumë dhe pejzazhi impresionistit, do më në ishin i qmënë në njerëzë në kodë në tyrë më pas. Jo, do se në fillimit... Jo, ma do më qmënë dhe në fakt një nudo më shumë. Po mirë, kjo... është personale, po. Po kjo varë, do më se si tjetëre e perceptonë. Në kështë që në këtë kuptim, nuk është ma një lidhja piktor nudo. Do më ka hikur e loj lidhje. Ka tjetë loj lidhje. Me gjithë të, nudo e është një, si me thënë, një element, është shumë i fuqishëm. E kuptonë, gjithësësi, do më figura femrës është një gjë jashtëzakonshme. E kuptonë,
Të gjitha femrat janë bukura. Të bukura janë. Po ju i preferoni femrat e kolme, sidomos në ekspozitën e fundit. Jo, bëra vizat. Ja të shëndetshme ke thënë. Bëra vizat time, sepse pa diabet. Nuk doja të bëja, një, thashë, një Venus primitiv, një Venus toksor, ku është mëmësia, ku është pjelloria, domthonë ajo gjë e cila e ke në jetën e përditshme, domthonë ku ti ku nuk është se ka bërë, është palestruar apo nuk ka botokse, doja ta bëja atë pjesë të jashtë perfeksionit. Që jo jashtë, është tjetër lloj perfeksioni, por që është e natyrshme në jetën e vet. Domthonjë që bën gjeste të përditshme, ashtu siç janë të edhe nëna tona, domthonjë në shpitona. Profesor Leka, tonaliteti i ertës është ai që le të themi mbizotëron edhe në pikturat tuaja të vajit, edhe në tablot tuaja zakonisht me masa të mëdha. Pra, njerëzit e thon gazi pëlqen tonet e errta. Po pra, se që të bëjmë që edhe ditë nata është ditë natë, ka ishtë ka 12 orë ditë, ka 12 orë natë, unë kam zgjidhur 12 orë. Mua më pëlqen ajo, sepse në ratë parë unë kam baruar edhe për grafikë. Mua më pëlqen shumë kontrasti, më pëlqen shumë ai raporti direkt. Sidomos në vizatime reflektoni shumë mirë. Sepse vizatimi në strukturë në vetë atë ka. Domën, gjvishet nga paleta e ngjyrës, dhe e shumëta tek sepja, ti mund të ruash vetëm sepje, në kupton me ato tonalitetet e veta, le të themi, ku shkon ke sanguina, pëse shkon kafja erë dhe tjera tjera. Por në përgjithësi vizatimi është imbërthyrë tek ditë nata, është imbërthyrë ke e qarta dhe erta. E kupton, dhe kjo është një lloj dikotomie që mua më ka shijuar gjithmonë. Plus e saj, që dhe tema që unë kam trejtuar, do më ndërkohë, duke filluar që me legendët e hershme, që kam bërë, kam gjënë... Si do mos aty jeni një mjeshtër. Dhe deri më sot... Unë temi vetëmi në Shqipëri. Edhe temat kam pas një lojë graviteti, si shka qenë dhoma hapave të humbura, po si shka qenë Noeja, është që ke vështirë për t'i trejtuar, do më njëra, do me humor, me kështë... Po, ato janë, shkojnë vetë, njëra shkojnë vetë drejt tonaliteteve të erta. Plus e saj, për mos bërë, do më justifikim, për të bërë një loja libije, të gjithë piktorët zgjedhin paletën e tyre. Po t'i shovësh, do më si që sfera e njërave, ka piktorët që shkojnë sipër, ku janë njërat e qarta, ku shkojnë drejtë bardës. Unë jam ka ta piktorët që shkojnë drejtë të ertës dhe diku pikoj me ndojit kuqe, ose pikoj me ndojit ashtë. E kam partë kuqen tuaj, edhe ajo erët, po interesante. To janë shenja karakteristike do të artistit, po t'i marrësh artistit dhe po t'i bësh një loj, do më në përmjet të njyrave që e zgjedhë, ti mund të bësh shumë vëlla topsinat ti. Ja, vërtet. Mirë, profesor Gazi, ju keni thënë që nuk ka kritik në Shqipëri dhe shumë mirë që nuk ka. Mendon që kritika ka dështuar? Jo, mua më ka thënë, a ka kritik në Shqipëri dhe... Shko, në Shqipëri ka studius. Mua fjala kritik, do më që vite më përpara, kam thënë dhe njerë në një gazetë, që mua nuk më përqen fare fjala kritik. Do më përfitëroj një njeri që të vjenë, ti je duke punuar, 24 orë në 24 orë, dhe i ty të kritikon. E kuptoj që sështë këj kuptimi fillestar. Jo, pa, shtu në faktin glon. Mua nuk më përqen, mua më përqen a i që studion. A i do më që kapë, përveç asaj pjesës, do a që a i ty të analizon. Do më përqen më shumë tjetë pjesë analistit. Në këtë kuptim thash, më mirë që s'ka kritik, do më që s'ka një njeri që ri nga mrapa të e dhe tërkos kritikon. Po mund përqenë që mrapa me e të këti njeri i cili mund bashkëbisedoj me artistën ose me publikun, i cili e analizon veprën e artit, do më të ndimon me, do më qoftë me i shikim tjetër të kulturuar që ka, sepse në prisë si ata janë njerës, të si dhe janë njerës studiuar që ka njojnë historinë e artin, njofin të gjitha ato ngërqit e mëdha që ka ndodhën në shëshiri, ke pjesa e artit e tjera tjera, dhe di ta artikuloj, do më thënë, atë që thotë. Nërsa, fjala kritik, do më duke e thatë, do më gjithponë. Dofta, mu tjetë edhe një lojë shakaje e vogël, por unë doja që ta që e vëmëndi në njërzve pikrish të kata njërzve që studiojnë. Në Shqipëri, pasaj ka njërzve që studiojnë. Do më që po të marrësh për shumë dhe Ferit Hudrin, Zana Varvarisën, Ylli Drishtin, Ermir Hoxha, Edison Qeraj. Do më ka njërës të cilët, si do mështë dhe nga Breziri, që janë të përkushtuar ndaj studimit, ndaj analizës. Ju kam dëgjuar në fakt një intervjist të fundmi që keni dhënë për kolegun Mustafa Nano, që jeni shprehur me tone shumë pozitive, sa i përket unifikimit të abetarës. Keni quajtur si një akt madhor, apo jo?
E kam qujtë si Bekim. Bekim, leta. Akoma më mirë, Bekim. E qujta Bekim, po e kam thënë, atike nano, e kam shtjelluar gërgja dhe mund të gjenë njëzi në, po ty në YouTube, gjenë intervizën, dhe unë thashë në kuptimin si qemi të bekuar nga një flamur, apo nga një himkomtar, apo ashtu nga një... Ashtu e keni, paka shumë e keni përcaktuar dhe abetarë. Sigurisht, a e të mëson, do mund tullat, se si mund ndërtosh ti pasaj shtëpinë, do mund do të mësoj të juhën, mënyrë si ti do artikulohesh, do të ta shkruash, e do të afiksosh në memorie. Por unë kam folë edhe për gjera tjera, pasaj kam folë për përshkrimin, do mund për atë pjesë ku mësoj, si me të në shpirti, atë gjithë që po bëndi këtu. Sepse normalisht, anë kandi, të zbulon, dashje pa dashje vetëm një anë të portretit të artit. Sepse arti është si punë e Proteut që ka shumë fëtyra. Ti i zbulon pjesën e mallit. Do bënë që kjo shkëmbehet. Do shkëmbehet me lekse. Sigurisht, po kjo është ankandi. Do më thënë, ajo pjesa e brëndshme. Është akti më i lashë i njerëzimit. Ajo bukur shkrimi që bëhet në vizatim, që bëhet në piktur, demonstrohet, e kuto dhe tjetëri e thith, por kur vjen puna i shikon trupin e asaj, do e shikon si mal, jo si malëngjim, sepse do t'a shkëmbej, përshë mune kanë vënd 2.000, i tjetër kanë vënd 3.000, i tjetër kanë vënd 10.000, i tjera tjera. Do në këtë kuptim, edhe gërma pikërish është t'il. Ka pjesën e trupit, ka dhe pjesën e shpirtin. Por këte e kam thënë. Gazi, unë t'falenderoj shumë. Zona, mi afton një minutat që t'flisnim. T'falenderoj shumë dhe t'ftoj prap sërish në studio. Të që, unë doja të të thoja, do të falenderoj, është era parë që vi, edhe doja të thoja që, edhe të falenderoj se kjo është një lojë mini histori arti shqiptar. Po, e vërtet, sepse në fakt shumë pak të njohur janë autorët të andë dhe punët të tyre. Sepse, do më në vërtet, tu ka koleksionist, ka dhe një studiuset, të tjera, po është edhe një pjesë e publikut që e do artin, po është pak dembel, në thonjë za. Që a i do të rinë shpi, aty është rinë divan dhe ti vi për baljinve për arti. Ti këta e bënë. Falenderoj shumë. Edhe mendimin tuaj edhe mendimin e gjithë artistëve që kanë qenë prezant. Të dashur miq, do të shkojmë tek ekspozita e javës. Sigurisht do të ndjekim një etyd me disa fotografi shumë interesante të disa prej zonave ushtarake gjatë periudhës së regjimit komunist. Të shohim se si një fotograf gjerman ka nxjerrë ato në padër. Rikthehemi në studio për të folur për këtë. Thank you.
Alfred Diebold, fotografi gjerman, ka parë në këtë mënyrë të gjitha këto zona ushtarake. Ai ka udhëtuar në 5 apo 7 lokacione të ndryshme ku ka bërë këto foto që sigurisht na sjellin një pjesë të historisë së Shqipërisë. Ekspozita qëndron e hapur në qendrën për hapje dhe dialog në sallonin e kryeministrisë. Un kam pranë me Eridana Çanon. Mirë se erdhe, dashur. Ju e menaxhoni në fakt të qendër arti edhe prej vitesh, në fakt tashmë Kodi ka bërë edhe 5 vjetorin dhe në të janë zhvilluar shumë ekspozita, duhet thënë. Kjo ishte një ndërto e fundit, si mbëriti ideja e, le themi, e pik vështrimit të këti fotografi në salonin tuaj? Atëherë, Kodi ka prej vitit 2015 që është i hapur, pra po bëjmë më shumë, 7 vjet tani, vita. Po, në vërtet. Dhe ka pasur një gamë të gjërë si ekspozita, ashtu edhe aktivitetesh. Propozimi për këtë ekspozit kretë veçantë erdi në fakt nga një takim që patëm me ambasadën Gjermane, të cilën na propozuan në kuadrit e tetori Gjerman të kishim një ekspozit shumë të veçantë që sillte një fotograf Gjerman, i cili nuk është fotograf me profesion, është ekonomist dhe shkrimtar, por që kishte pasur një projekt të veçanë në 2018 në Shqipëri. Vjen Alfred Diebold me zonat ushtarake të pa fotografuara, të pa eksploruara, po edhe të para nga publiku me këtë projekt i cili sjell harta, sjell 7 harta, si 61 fotografi, si edhe 2 ese historike. Edhe ai ka qytur shumë mirë Remains of Paranoia, pra kjo janë betje të themi të paranojës, ta saj paranoje që duke që me gjithë këtë angazhim ushtarak ishte më se dukshme. Gjithsesi ju keni kuruar dhe vetë disa ekspozita, kush ka qenë më e veçanta? Atëherë, unë kam kuruar vetëm 2 ekspozita, ajo më interesante, nuk dua të aprish qefin zotit Blushi, po ka qenë Sali Shijaku. Në 88 vjetorin e tineve bëm një ekspozit shumë interesante me skicat e zotit Shijaku, e mjeshtrit të madh, të cilin e humbëm para disa ditësh. Pra ishte një himn i të gjithë punës e ti, kishim skulpturat e ti shumë të bukura, kishim skicat e ti, kishim vizatimet e cilat nuk kishin ekspozuar ndonjëherë për para publikut. E fundet pastaj kemi pasur... Eridana, si unë ndodhe ti, le temi, midis artit dhe politikës? Në fakt, pozicion ju të fillestar ishte shumë pranë qeverisjes, ndërkohë që tashmë ti u gjende duke menaxhuar një galeri në kryeministri, le temi. Atëherë, në fakt, unë vinë nga një tjetër fush, menaxhim projektesh, organizma ndërkombëtar, kam mbaruar sociologji vetë. Kur më dha detyra për të menaxhuar dhe Kodin, e pash si një pikë shumë interesante, pikë takimi, ku qytetarët vinë dhe jo vetëm shijojnë artin, po dhe flasin për artin, flasin për të bukurën, po flasin për tema shoqërore të cilat përcillen përmes artit. Kështu që bashkëqeverisja, platforma e bashkëqeverisjes, që është drejtoria tjetër, së bashku me qendrën për hapje dhe dialog, janë një simbiozë e jashtëzakonshme e asaj çfarë ne bëjmë në të përditshmen tonë. Çfarë ka në programin e ardhshëm të këtij sezoni që pritet vit është i gjatë? Atëherë, ne 2022-shin e kemi konsideruar si viti i fotografisë në Kod. Dhe duam që së shpejti të kemi një projekt bashkë me ambasadën amerikane për të festuar 100 vjetorin e marrëdhënieve tona, ku do të ketë fotografi, dokumente, do të ketë sigurisht edhe pulla të postës. Dhe më pas kemi një tjetër autor i cili vjen befasisht në Kod për të na sjellë portrete nga Amerika. Quhet Fate Vela. Dhe është shumë interesant. Pasi mund ta kemi edhe në program më ndonjë nga veprat e tij, pse jo, më kënaqësi. Ndërkohë që ju aty zhvilloni edhe aktivitete të tjera, leximë shpesh, le të themi keni edhe një bibliotekë ku shpesh njerëz vinë, ndajnë. Pra si të thuash, a mendon që një qendër e tillë që nxit mendimin e pavarur, mendimin ndryshe, ka një farë oponence me pallatin e pushtetit? Atëherë qendra është e hapur për të gjithë qytetarët. Është e hapur jo vetëm për
të promovuar art dhe kultur, pra ne bëjmë promovime librash, kemi pasur leximet të performuara nga aktorë të ndryshëm. Nga aktorë të ndryshëm, Ema Andrea është ajo e cila na sjell çdo muaj nga një autor, së fundi kishim Taras Shevchenkon, autorin më të famshëm, poetin më të famshëm Ukrainas, po kemi dhe aktivitetet për rinin, kemi aktivitete për fëmijët e vegjël, kemi çdo të shtun, një të shtun në muaj të hapur për fëmijët në kod. Qendra e pushtetit është aty, në katin e dytë. Në katë parë, ne ftojmë të gjithë qytetarët që të ngrenë zërin e tyre, ndaj çdo gjëje që qeveria e ka si politikë, apo që duhet ta mendoj pak më mirë dhe ta sjellim më pranë zërit të pushtetit. Erdana, të falenderoj, besoj edhe një fan se artit pamor, duket nga puna që bën, kështu që mirë pres me kënaqësi program. Shumë faleminderit. Të dashur miq, ky ishte edhe episodi numër 73. Unë sigurisht ju mirëpres të shtunën e ardhshme, si gjithmonë në orën 13:45, ndërkohë ju uroj fundjavë të këndshme. Mirupafshim.